Raportet mes tyre deri vonë nuk ishin në pikën më të mirë të mundshme. Megjithatë, kryeministri Albin Kurti mëngjesin e së hënës u përkujdes që homologun e tij shqiptar, i cili erdhi për një vizitë një ditore, ta nderoi me ceremonitë më të larta shtetërore. Madje ky vet doli ta pres Ramën në sheshin Skënderbeu. Kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama, duke e bartur një mas që mban ngjyrat e njëjta me flamurin kombëtar, e kreu i qeverisë kosovare Albin Kurti me t'u takuar për shëndetën njëri tjetrin me grushte. E kur dy homologët parakaluan në tepiun e koq pran gardës ceremoniale të FSK-s, u intonuan dy himnet shtetërore. Për të vazhduar pastaj me takimet e dy kabineteve në kryeministri. Takimi mes qeverive zgjati rreth një orë gjysmë. Lideri ekzekutivit shqiptar të hënën takoi edhe partit opozitare. Rama në PDK u prit nga kryetari Memli Krasniqi. Sipas këtij të fundit në takim u diskutua për situatën e brendshme politike, menaxhimin e pandemisë dhe për zhvillimet e fundit në veri të vendit. Kryeministri shqiptar u pret edhe në lidhjen demokratike të Kosovës. Kreu i ri i partisë më të vjetër në vend tha se mori ftesë nga Rama për një vizitë në Shqipëri. E në vazhdën e takimeve, lideri shqiptar takoi edhe Ramush Haradinajn. Këtu kreu i AK-s pati si kërkesë për Ramën, hekuru dhe në Kosovë-Shqipëri. Një takim të shkurtë, Rama e pati edhe me Bexhet Pacollin e Fatmi Limajn. Kurse në Prishtinë gjatë vizitës së tij, kryeministri i Shqipërisë ndau edhe një dekorat, këtë bëri gjatë drekës zyrtare që kabineti shqiptar patë në një nga restorantet e Prishtinës. Edi Rama ka nderuar me medaljen e kryeministrit, akademikun Recep Çosjan.